Incidentet e 6 dhjetorit në veri të Kosovës rritën shqetësimet për përshkazimin e situatës së sigurisë. Kjo ngriti dilema edhe për zgjedhjet e 18 dhjetorit, që pritet të mbahen në Mitrovicë-Severiut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposaveç, që të gjitha komunat e banuara me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës. Megjithatë, Izmir Zeqiri, kandidat i Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar të Zubin Potokut, thotë se shtyrja nuk duhet të jetë opsion. Interesi qytetar i përgjithshëm, pa dallim, shumicë, pakicë, mirë po i secili qytetar është që të ketë qetësi, që të ketë institucion, ligjshmëri. Kështu që na përpjekemi për këto, na do të përpjekemi, jemi në garë zgjedhore, do të përpjekemi me funksionalizu, me kontribue ligjit, rendit. Në gjashëm shprejet edhe Slagjana Pantovic, e cila garon si kandidate e pavarur për kryetarët e Zveçanit. Zgjedhjet nuk duhet të shtyhen, thot ajo. Pali kola, bacali bombe, tako da ovo ništa nije strano, ovo ništa nije nepoznato. Ne znam zašto ljudi stvaraju sada famu oko ovoga. Znači, ništa nije to alarmantno, niti je prvi put da se to nama dešava. Grupet të qytetarve serb në veri penguan me 6 dhjetor hapjen e zyrave të Komisionit Qendror Zgjedhor të Kosovës në Mitrovicë-Severiut dhe në Zubin Potok, duke shkaktuar incidente me armë zjarri dhe granata. Autoritetet në Kosovë fajsuan bandat kriminale që veprojnë në veri, me mbështetjen e Serbisë. Ndërsa, zyrtarët në Serbi thanë se qeveria e Kosovës po vazhdon me terrorin e saj ndaj serbëve. Ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, tha se aktualisht nuk ka kushte për mbajtjen e zgjedhjeve në veri. Kryetari i KQZ-s, Kreshnik Radonici, tha se zgjedhjet nuk mund të mbahen me zor. Presidenca dhe qeveria e Kosovës thanë se janë në pritje të vlerësimit të situatës së sigurisë nga policia e vendit, për të përcaktuar nëse zgjedhjet do të mbahen në datën e caktuar. Njohësi rrethanave të sigurisë në veri, Sergjan Simonović, thotë se zgjedhjet duhen shtyr. Ukoliko imamo ogromnu većinu koja se ne slaže sa raspisivanjem tih izbora, a to je više nego očigledno, u tom smislu ne postoje uslovi za održavanje izbora. Ja bi se i oslonio na izjavu američkog ambasadora koji takođe tvrdi da ne postoje uslovi trenutno bezbednosti prirode za održavanje bilo kakvih izbora na severu Kosova. Qytetarët anketuar në Mitrovicë-Severiut janë të ndarë në mendime. Sigurno ne postoje një minimalni uslovi da se održe izbori. Nadam se da će to ljudi koji se bave time shvatiti i doneti pravu odluku. A koja je po vama prava odluka? Pa prava odluka je da se izbori odlože do daljnjeg, do smirivanja trenutnih situacija. Kon me pritna me veta, mi bo zhjelite jo. Kon duhet me vet, shtet kena, duhet institucionet me veç me vepru. Zgjedhjet në 4 komunat në veri u shpallën pasi kryetarët e tyre dhanë dorëheqje në fillim të nëntorit, në shenjë kundërshtimi ndaj planit të qeverisë së Kosovës për të riregjistruar makinat me targa ilegale serbe në veri. Në garë zgjedhore tash për tash janë 11 kandidat nga partitë ndryshme në Kosovë, por jo edhe nga lista serbe, e cila deri më tash kishte pushtetin në këto komuna. Edhe nëse zgjedhjet mbahen me 18 dhjetor, nuk është e qartë nëse shkollat në komunat në veri do të shfrytëzohen si qendra votimi, siç ka ndodhur në të kaluarën. Ivan Zaporozhac, shefi administratës së shkollave që punojnë në kuadër të sistemit të Serbisë në Kosovë, i tha Radios Evropa e Lirë përmes telefonit se për të gjitha përgjigjet është përgjegjëse Ministria e Arsimit në qeverinë e Serbisë. Kjo e fundit tha se së shpejti do të dërgojnë një përgjigje adekuate.